16 vite, Interex në Kosovë, vetëm nesër e hën. Mish i bardh 2 kg 3,49 €. Sup Maggi 19 cent, Bianco Krem 89 cent, pashtet 39 cent, zbutës i koncentruar 99 cent, Vat Always 89 cent, batanie 150 x 200 cm 5,99 €. Farmerka për djemos e vajza 2,49 €, papuqe për meshkuj 99 cent. Interex, ekstra lirë.